Përshëndetje nderuar shikues, mirë se takojmë sërish në emisionin tonë të përjafshëm dhe shumë të dashur për juaj, Duelin Familjar. Sonte kemi siguruar mysafir mjaft atraktiv dhe besoj që gjatë gjithë emisionit do të kemi të qeshura së bashku nga batutat që jam i bindur që nuk do mungojnë. Pa më burko fare, do shkoj të prezentoj mysafirët tonë të parë. Kam derin që janë kolegë, është një ekip i moderatorëve në fakt. Moderatora, aktore, kështu më rrë. Që prej një zërë, Rina, fatos mirë se ardhët. Mirë se ardhët. Së pari nga të regoni emrin e ekipit që këni përzjet për sotë. Fatos. Jo, fatos. Rina. Në fakt. Nuk i di, ka i ka ardhë dhe ajo i di, po pash qatë që se përdojnë me një. Vec që para më rrën me në Valena. Valena. Nuk e di nga e erdhë. E ka munges njët notimin. Ok. Edhe gjithë filo emrat e këtëne që e më në nuj. Mas të emisionit këtë dinë me morë Natash. Ndryshe e kom një kurs privat ku imse njerës shme notu. Edhe që shme komuniku me Balena. Shpesaj që të në tëni në gardë dhe të mërë një somë shumë pikë. Por shpesaj. Shalaz. Ndryshaj me që i kam... Allojnë fështire ki. Nëse veç e ki i mytin të one, harro. Po thu që dështu, ma. Atër ju urej shumë suksese juve, ekipit të Balenave. Do së merë me ta. Ndërka që tani do shkoj të prezentoj ekipit tonë të dytë. Vina na, valoja që vina na. Kërështë të që tonë. Odren, Dreni. Mirë se këni ardhë, këtë pranë kam Nura Alkazali, Adnan Blaku dhe Bleta Selmani. Mirë se ardhët në emision. Në të regoni pikë se pari emrin se këni zgjedhë. Ata jam Balenat, po ju? Pjaga jam pakat nane. Na u mundum pikë se pari, falim derit shumë që jemi sonë të këtu, dhe besoj kjo emision është shumë i mirë për arsye se në Kosovë po mungojnë këse emisionësh, familjale dhe emisione shumë atraktive dhe shumë bukra me ftyra publike, me njerës atraktiv që bëtë shumë interesant. Falim derit shumë që sonë të jemi mësafir. Bravo, Adnan, bravo! Falim derit. Bravo, Adnan. Shumë serioza, bravo, bravo, po më përqa. Na mundum me lanë jamër pak familjar, dhe më thonë e bënu me emrin Kalzej. Motër dhe vlo. Dhe me thonë një motër atë Adnanit. E bënë pak. Okej. Nëjse, vesh një mision. Vesh një mision. Ti vlo i madha, Adnan. Po, unë vlo i vogël. Vlo i vogël. Kjo doja. Vlo i vogël sërë. Që kanë dole ata se s'pëkuptojnë ata, për qaj e jenë ardhë. A, nuk e di, e shojmë sonte. E shojmë, kemi pra një garë mjaft interesante mes Balenave dhe motra me vlo, apo? Po, ose vlo me motra. Ate po më bërë shumë po, filloj me garën e parë, kjo garë është mjaftë e rëndësishme, pasi që fituesi i kësaj garë. Apo, bo, mani që të cisë, jem të full, bre. Falë se jena të menu dhe një amër. Dhe nën amër me Lona. Balenat po, edhe një nën përfuni. Mas pari menimi u kom pali dhe Balenat. Poja, veç që a foto më shtu, Balena. Dhe jo e keni familiarizu tash emisionin. Emision e familiar. Në emër, pëlloj motrat me vla, okej? Ja. O, jo, mëse shumë t'i djemi. Pja u pështjelëm, tani. Unë është më në anosh, njësë në asnale. Atër po më bërë shumë ko, po filloj me njerë me garën e pare, cilja është mjaft me rëndësi. Në këtë garë dhe vendosët se cili ekip do të ketë të drejtën i pari që t'i përgjigjet pyetjeve të duelit familjar. Ju përkujtoj edhe njerë që gjitha pyetjet e duelit vinë nga sondazhi i bërë nga Proni. Pra, sfida me madhë është që garuesi tonë nga ekipi Balena dhe motor e vla të gjenë se cilat pytje. Publiku jonë është përgjigjur në mënyrën më të shpesht. Për të fituar drejtën për të përgjigjur, eftoj në skenë së pari Visarin nga ekipi Balenat dhe Nurën. Këmë shkojnë, në Nurën e ka hadrejt që kjutë, nëse bo përdojnë në këmë kontrol njëri, në shumë që sora për bo të pykja. Sa më shpet me ditë përgjigjen. Mos më këthani nëse se dëmë, për të kalëzëj. Por që taj ku modhë që të ocenë të rona. Atër ja më spjegoj rejlat shumë shpet. Në ekran të shfaqet prapa meje një animacion dhe personi që mund të arriti i numroj objektet i pari në këtë animacion, du të shtyp butonin. Nëse përgjigja është e sakt, atëherë ekipi juaj e merë drejtën e përgjigjeve të duelit. Nëse është e pasakt, e drejta i kalon automatikisht ekipit tjetër. Atëherë, jeni gati? O, pa tjetër. Kemi drejtë edhe na për e këtu? Jo, jeni vetëm në vëzhgus. Tani për tani. Okej, qarë. Atëherë, fillojmë.
Atër për shohim që për shfaqet në ekran, disa motora si duket. Akoma për shfaqen. Ju përkujtoj që pyetja është sa motora do të jenë në ekran, jo sa rrota. Pra, sa motora do të shfaqen gjithsej. Nuk e di se sa të aftë jeni në aftësi tuaj numerike, por do e shohim shumë shpejt. Gjashtëmdhjetë, e kemi përgjigjen e parë. Presim konfirmimin nga regjia se aja ka qëllu visori apo jo. Mundet me vazhdu ekipi... Ty motërsh për ta mërë manja hesh me thonë Ajsan. Atër e shojmë në ekran, 15 ishte nga Lura, 16 nga Visari, e shojmë se 15. Në pushojmë pak, ha? Pashtemi pushojmë dhe fillojmë duelin. E kom ditën e me motrat. Skudzova dhe arsë së këtë nga gjoldën. Oj, zot, farë femën e bubër. Atër dhe njerë, urime, Nura. Fal, duna me ta marë pak vëmendje. Fal, duna me ta marë pak vëmendje. Së kësha pa njetë në erë femën e bukur, që shtë? Po. E mere qëllë, aaaah! Në rëndësi që ata i morën pikët. Oj, zot, kontrolo pak! Qysh visarë? Duna dhe një nëti. Ani dhe për një. Atër shkojmë. E keni fituar një avantazh mjaftë rëndësishëm. Detyra juaj është të gjeni përgjigjet më të shpeshta të sondazhit. Përgjigja sa më e shpesht, aq më shumë pik merrni. Edhe shkojmë muzikën fitojnë, am faqe sa ndërprerë. Shkojmë me pyetjen e parë. Pyetja e parë thotë, cila është gjëja më e tmerrshme që mund t'ju ndodhë te dentisti? Ju përkujtoj që keni drejt të bëni vetëm dy gabime dhe pastaj përgjigja kalon të ekipi tjetër. Filloj me njerë me Nurën dhe pastaj me Adnanin e kështu me radhë. Nura, gjëja me keqe që mund të ndodhë të dentisti, kemi pyetur 100 vajza dhe meshkuj për të na treguar përvojat e tyre dhe që është gjëja me keqe që mund të ndodhë të dentisti. Të dentisti mundet me ndodhë anestezionin kur ta jep, me ta jep nga bem. Pra, dështimi i anestezionit është përgjigja juaj. E shohim se ajo pajtuar 100 anketuesit, harron të jep anestezionin 10 pik. Atër e kemi filluar shumë mirë si duket. A, minus 10 a 10, faj. Me Adnanin. Sune pëshar një minus. Gjoja me të mërshmë është zotën arrujt me pos pacienti alergji. Alergji, ki pas njerë alergji të dentisti? Une jo, po një dialitet. Alergji, se alergji jo? Alergji, e shojmë se alergjia është e pasakt, e keni edhe një tentativ. Hajdo me një tentativ. Gjëja me e keqë që mund të ndodhë të dentisti. Aj, zotin. Alergji në brevza. Asë më mëjë mëjë. Kësha thonë edhe të me rojnë, dhëmë bëtë me pas në isen problem. Me pas në isen problem? Me nëzirë, me më fëjë dhëmë në gjyqësa. Me të pas më shumë. Me të mbetë, mos me hekë që është duhet kompletë. Me qenë dentisti amater. Po, që unë do të me ndodhë. E shojmë se aja keni qëllu. A ka me ndu të pak të një person nga 100 persona që i kemi pytur që dentisti i keqë mund të jetë një nga problemet që i hasim të dentisti. Të një copë sa dhombi, e sakt, e sakt. Bra, o zotë për e bukën. Atër... Qa e jam ja sakt është? O, pa e sakt, pa. Pa e qa që të mërës me so që që në nuaz njerëzit me dhombi. Ajo është shumë teknike. Keni drejt akumat përgjishni, diri sot i bëni dy gabime. Rikëthejemi, tek ju. Okej. Halo, të më përgjishni. Halo, ata, e na? Gjëja me keqe që mund të ndodhë të dentisti, deri me tani keni fituar 20 pik si e ke. Gjëja me keqe... A muna më konsultu? Mund të konsultoni, po... Se preferon, ja? Se preferojmë. Mundet edhe me ta ndrejsh dhame nga bem, për shambull të shkojmë për një dhame tjetër edhe... Aja e ndrejsh një thamë që s'ka posë. Ja huq dhomit. Huq dhomit, po? Ok, të shojmë se aja huq dhomit është një nga përgjigjet apo jo. Amater edhe ajo. Djerë dhëmbin e shëndosh, bravo.
Përgjigja më e shpesht në tabelë, 28 persona e kanë zgjedhur këtë përgjigje. A do të shkojmë me ty? A kena ne përgjigje? Po, unë e kam. Për në me? Po. Qa e në të bo këshe po konsultora? Mësë me pas kontrolën për tullë. Prej frike mundet me ronë shok, me ronë... Prej mësë kujdesit të mjekut edhe mësë... A livanosja e pacientin nga frika, diçka e tillë? Të shojmë se a kanë menduar të anketuarit njëzi Adnani. E shohim faktet se të alivanoset e pasaktë. Ne kemi bërë dy gabime, mirë po deri me tash kemi shkuar mjaft mirë. Kemi gjetur 3 nga 8 përgjigjet më të shpeshta. Kaloj më njëherë tek ekipi i radhës. Shuj. A keni pasur kohë për të reflektuar besoj? Na vesh këta as për as nuk drita. A le të vëmë drit? Po, shkojmë më njëherë me Visarin. Visari ka drejtën e Visa. Më keni nëzonë, fërë. Njeta... Njeta pytje, ha? Njeta pytje. Aha. Po, në përshambull kisha arru me shku krejt, së sa shku, po, ta shku me di që që përgjist tjerë. Munët me kohë, munët me kohë. Cila është gjëja më e tmerrshme që mund të ndodhë tek dentisti, është pytje edhe njëherë. Së zakon është marrë dhe dhëmbe, dhe ose të qka pësë. A? A? Zëtë që shënë ndodhë? Atër për shofatoni që pëmnohet të flasë më sy dhe të nëzirë në një përgjigje, mirë po, fatë këtësisht, nuk të funksionë në kjo teknikë. Ajo, a do të tëne, okej. Ka mundësi me gjema të mërshme që mundet me ndotë të dentisti, më të bushëm shtrejtë. Okej, Kostoja mund të jetë e papërbalueshme. Po, Kostoja mund të jetë e papërbalueshme. E shojmë se është kjo një nga përgjigjet. Po, amon, në është asim përgjigjit shtetor? Jo, se përgjigjit shtetor. A për shetë, ditë. Asim shtetor nuk të përgjigjit Kostoja. Po, ka në arruz dhe me thonë që së është gjelezitime përgjigja. Vazhdoj me Rina. Rina, qëfar me ndonë ti? Unë me ndoj gati si njëjtë se... Kolegut, po... Me harru kuletën shpe, dhe kjo është një gjë shumë e të mërshme nëse shkojtë të... Bravo, Rina! Bravo, Rina! Bravo, Rina! Jo, më falë, bonaj gore këtë, ka dalë. Bonaj gore këtë, bonaj gore! Ndiku për humorit tonë. Po, po. Nëse shkon me no fullt të ajtëne, edhe dentisti provon me të nëzirë dhome. Bravo, bravo. Okej, të ketë gjak derdhe. Po, edhe ajo është një farë loj. E ajtën është nofull e pesmatume. Po, me nofull pesmatume e gjarë. Ose gjak derdhe. Okej, një lutëm një përgjigje se... Okej, të shojmë se nuk përdisi si ta përmbjet këtë përgjigje. Përgjigje është... Përgjigje është që nëse shkojnë me gojt ajtëne, te dentisti nuk edhe aj dentisti mund me pas... Kushtët e punës për dentisti nuk janë aqë të mira, pasi që pacienti nuk është gjendjet mirë për me heç dhombe. Oke, e shumë, e shumë. Një zakë njëra, ka shumë... E pasakt vjen kesh, e kemi kubur drejten, dhe do vazhdojnë të këtemi tek ekipi i parë. Me asë një përgjigje të qëluar, ekipi Balenat fatkecisht mori dy gabime dhe drejta e kajlojë sërësht, pasi që kështë dy gabime, e humni drejten dhe kajlojmë sërësht të ekipi motër dhe vlo, Adnani si duke shpesu që këtë entuziasm të përkthejet në përgjigjet të sakta. Shkojmë edhe me një përgjigje, diri me tash... Qëtë prej mije, po vazhdojnë. Okej, filloj me ju. Një gjithë mashme që mundët me ndodhë të dentisti, është që shkon për një dhambë dhe del që ka shumë a shumë tjirë të preshtë. Dhe mundët... Së të të mërshme ajo. Mundet me kone të mërshme nëse shkon për një dhëmbë dhe me dollë që ki shumë mërshme. Kone dhe t'je denë që të sa dhëmbë i kishtë. Ishtë që të sumë se ki dhëmbë më të preshtë që ke me ndu. Atër e shojmë se... Nëse kjo përgjigje është e sakë e pasak fatkecisht. Në kumë më në gjithë përgjigje. Kumë të adoni e ka të regu. Provojmë sërish. Për rëzbardhën e dhëmbëve, që mundet më ta dijek pjesën e qëllësës. Ose gotën e e djamë. Mundet me pas problem kur që shkon, për shambull për rëzbardhën e dhëmbëve, edhe nëse dentisti nuk e dim punën mirë për rëzbardhën e dhëmbëve, atër mundet me u dijek pjesa e nalt e buzës. Jo, mundet me konë shumë e të mërshme ndaj pacientit. Bendojnë që anketuesit tonë
i din këto probleme shumica apo jo? Mendoj që të paktën një person e është përgjigjur kështu? O mundet me dit për shkakun se shkon me zbardh dhëmt e din sa minuta duhet për më mbajt për mos zbardh sa duhet. Në rregull, dhe pyetje mjaft solide mendoj, një përgjigje solide, mjaft teknike. E shohim se a është e saktë, a është pajtuar edhe publiku me këtë përgjigje. E shohim tani. Gabem. Tani kum shkruaj. Fatkeqësisht keni gabuar dy herë dhe kalojmë në respekt. Tek balena. Atëherë fatos se kjo mbetëm herën e fundit. Fatos keni pas kombe me dy. Ndryshe e përshëndes iniciativën, si temë është unë përqyf shumë. Ju falënderoj shumë. Shumë i lumtë. Adan kush është? Qire, janë dy variante. E të mesh me mërët me të dentisti është nëse ta jep anestezionin që e ka një afat caktum anestezionin. Sashtë. A vëden? Mërët me pota e frigo atje, ta jep edhe nuk të bën diçka ose bën reakcion të kondër. Okej, anestezion i s'ka duar. I s'ka duar. Ose... Edhe një tjetër e kom kështu për shpi, se kemi. Okay. E të më është edhe kur e mytë nervin të e ndrejsh dhamë. E mytë nervin, do me thonë ti që aty e mytë... Të përcaktohen pra të një përgjishë. Mere ti dyja të... Jo, të dyja e kemi... Qëto me nervin? Ngom, qëto po ma len mu dyja? Shkojnë, pa ka nervin. Pak nerv, pak zak derdhe, pak... Nervin. E kemi vetëm tashur në tabel, haron të hap anestezionin, po shkojnë pra me... Me nervin. A shkëna me nervin? Me ashma nervin. Në atëherë, atëherë shohim se nëse ka probleme, pra me nervin e dhëmbët, nëse dentisti nuk është mjafti sakt që ta mbyt nervin dhe dhimbja vazhdojnë, është ke përgjigje sakt, apo jo, e shohim tani. E sakt. Atëherë, vazhdojmë, kemi akoma... Kemi akoma 4 përgjigje që nuk janë hapur. Po, edhe tjetra mundet me konë, mundet me ti në gjitë dhëmë të hujë, bishë, e? Po, në isha shashtrinës, para me në. Me ti në gjitë dhëmë të hujë? Po, okej. Me në me ti në gjitë dhëmë të... Që nuk bi. Që më dhëmë të hujë? Po, kryshkojmë, shkojmë. E ti mosë të tonë, e qaj të folja, dhëmë. A, të tekniku, e që të manohë dhëmë. Po, daj, tekniku ja shkrun... Fatoset dvisore. Okej, pra përgjigja përfundetore. Gatrimi i protezave. Gatrimi i protezës së dhëmbëve. Atër e shrojmë se a është përgjigjur në dokërës në këtë njërë. E pasakt, mirë po, e keni edhe një tentativ. Gjak derdhen se kena përdur. Edhe një tentativ. Kur bën operacion të kime po gjak derdhe, e sështë të mështë. Okej, e kom edhe një përgjigja. Nga cmimi i mishit dhëmbet që shkakton gjak derdhje. Okej, pra gjak derdhje e te pruar mbase tek dentisti për arsye të ndryshme, njëra nga ato mund të jetë edhe nga cmimi i panevojshëm i mishit dhëmbet. Është një, jo, është shumë e vërtet se duhet kohë për më ushëru mishit dhëmbet. Atëherë e shohim se... Nuk është gjakderdhje, është gatëmimi i mishit të dhëmbit që mund me shkaktu shumë të loshet, mund me shkaktu infekcion, shumë tjera. Atëherë e shohim se kjo përgjigje, për gjakë e marim që të gjakë pasi që kështë gjakderdhje dhe hinë të njëti në grupë. Hajnderit. Na e kështë shumë... Ati është në anën tonë kështë... Pari që se fatë, të edhe shta falen se këtë pje gjak kur gjë lidhe me qato që ata një fatë. Gjak dhe dhe logika është e përë. Një lidhje me dhëmbin, edhe një pjesë, një sa ma e rëndësishme në vlës është mishi dhëmbin. Akoma ekipi tjetër e ka akoma dhe tentativë dhe rëzgaboj. A kemi alo? Po, dhe rëzgaboj një edhe për hëtë dytë. Më zukët një stash, a kemi mund të jetë, për që ta kërë? Apo do një dikur shtetër ta merë një fjallin e përgjigje? E të mershme mërët me qenë të kjo pjesë, nëse montohet kjo që shquat në naltë kjo. Laminat. Laminat, po ama i kësoj. Nofulla dhe që shquat kërë, që kjo. Mishi dhëmbëve. Jo, mishi, mrena kockën ashtin që e qesë. Proteza asht, që do, mund me kone të mershme,
Do më thonë të qepja ta jo farë qëndisja sa të shumë. A përden? Se ki që i montojnë nofullat. Po. A përden? Po. Se gë. Shpa lidhje. O, të mërshme. E shumë se a është përgjigje sakt. A është sakt se o të mërshme të ta të montojnë një ashtë. Nofull nuk disi si ta përmredhë këtu. E pa sakt, pa këtë. Dole. E pa sakt. Dole, vesh. Ta njëre se... Ma jepi. Na krej pëtina, pos po mujna me formu fjalin. Atër, se cili ekip kishtë nga dy tentativa, si që po e shenjë në tabelën bra pa me, a janë hapur vetëm 5 kuti, kanë betur 3 kuti pa u hapur. Për të hapur këto 3 kutit e fundit, të shkojmë në sistem pak më ndryshe. Ekipi i parë që ka përgjigje, shtyj butonin. Që, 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 bërështu të hapur. Jo, që, që. E për bin blonë. E shojmë që butonin jo, ben, e ekipit të balinave është ndezur i pari. Fatos. E të mesh në është edhe implanti. Ma bre në alu, implant. Implanti. Ideja, a bre në implantit. Implanti, nësaj, teli, materiali është një dryshtë. Okej, të ketë probleme në implantim të dhëmbit. Bravo. Të shojmë se a është e sakt kësi përgjigje. Êtë gota rezik. Vesë nëse se ka vonë. Fatë këtë se shte pas sakt. Para, jo, ta shti kemi një, një. Me qka punën dentisti? Implanti me bo me të asin këtë dosh me shku me ek në ofullon, a e normal. Kush është një përgjigjes? O, sa qa është aji? Gjak derdhje të pandalushme. Atere kemi vetëm një që thot pijak. Okej, pra a mundet me pas, për shambull, atë... Ata që punën me ta, me pas jo të pasër, edhe me punu me ty edhe me ta infektu pjesën e... Kovacja? Ato që... Mos... Mos... Atër kjo përgjigje vetëm është përmendur dhe ka dollur e pasak. Do një ide tjetër të fundit, para si të hapim përgjigjet e sakta. Romja blombës. A që ka një dhe rëmbe, bjen blomba. Mërëve se t'jeni një zikur në thëmë, bjen blomba. Po, veç... Njësa këzë, është me halë ullëtarë. Kështë probleme me blomba. Jo, qatë ndonë në garë, po të dentisti. Ti qatë pëndonë, të dentisti. Qatë që ndonë, po. Shtrëngimin e protezave. Po. Është të mërshme shtrëngimi i protezave. E shojmë pra dhe këtë tentativ të fundit para se të hapim që ta përgjigje. Shtrëngimi i protezave është përgjigje e pasak. Atër e shojmë se si janë përgjigjër qytetarët. Një që qytetarët që kemi pyetur, shumica atyre kanë thënë të nxjerrë dhëmbi shëndosh, 28 për tyre. Pijak 16, harron të japë anestezionin 10 fik. Harën darat në gojë. Fletë në telefon dentistë. Darat në gojë, që ka të sen, gojë. Nuk ta kam bytë nervin si duhet. Dhe përgjigja më pak e shpesht është nuk ka letra higjenike për të pasruar gojë. Jo njëzë. Atër kemi mbyllur pytjën e parë. Dëshojmë tani se cilë ekip, balenat apo vla me motra, kanë marrur më shumë pikë. Cilë ekip ka qenë, ka pasur intuitin më të zhvilluar për ta ditur se qëfar me ndojnë qytetarët. E shojmë se sa pik kanë marë balenat. Kushfaqet mbrapa apo para? Shfaqet dika e shka shfaqet. Shfaqet mbrapa juve. Ure mbrapa dhe mbrapa juve më në të mund shfaq. Në që nga ne jemi interesu me partë. Dhe za të vinë numrat se në lasë pak. Dhe vinë numrat, presim. Numrat së kanë qërë e parë, dhe sa të vinë, dikura. Dhe zëllu me Ramazan dhe ato. Që? Ja, pra u shfaqen. Atër, shojmë pikët tani. Jësë këtë në qenë. 26. Balenat kanë fituar 26 pikë. Nëskaq, motra me vla, deri më tani kanë 28, apo 48 pik. Kusht kishë në në kushtë? Që, që, ani, ani. A me ndoni që mundin i me barazun dhe piti tjetër? O më të tjetër. Aja, së mendoj, jo më ka shumë. Allah, këtë gjë probleme kena me ta. Atër, ftoj këtu pranë meje, Adnanin edhe Rinën. Nuk të lasën e me ta, zdikur. Kam pun të mirën me Adnanin. Sërështë fido është që të numërani, numërani figurat që të shfaqen prapa meje. Personi që numërani pari. Unë zume në gjej, kërë se kobrë flamë këmë në gjej. Hajde. A mu në mu në mu. Koncentrou, Adnan. Koncentrou mja prima gjesi. Kom, Adnan. Adnan. Ki dotat së vjeta, ki marë krejtë komplet. Që shka shku?
Po shojmë shpër shfaqen disa makina në ekran, formula si duket. Sa formula e në gjithsej, cili do tjetë më i shpejt? Rina apo Adnani? Rina, sa thash ma erë të ne? Njëjte. Vete numërë. Sa makina janë? 16 e Rina. 16. Adnani ka shty për butonin dhe thot 16. E shojmë sa është sakt. E shojmë sa është sakt. Po. A njëtë dhe ajo, fotografia që... Sa makina, vetë. A vesoj që e kohë. 16 përgjigje është sakt. E rinë. Se resh avantajnë. Po ju krejt falë, krejt përgjigje në tre gutë. O, problem. Kjo është tybi butone, kështë 16 edhe une po thamë dhe bënë përshetë mova. Epse nuk po në e gjallë ti me thonë 16. A dy 16 përgjigje në e netëm 16. Ateri pari është përgjigjur Adnani gjithë sëse dhe avantajnë do kaloj të ekipi i Adnanit. Mund të zgjas një dorën për respekt, apo do bani armitësi. Jam jasë gëtë dorën. E s'të, a për dërë në tona pak? Jo më rëshë, ja më sa, që shto është për shkatë respektit dhe latë, e mund përgjigjen, e mund përgjigjen për i krejtë. Po më pëlqen rivaliteti. Shumë respektu me për, hej, hoj pas e rëbërë se për një na keqë, meri pas e rëbërë. Atër vazhdojmë, po më përko fare me pyqin e dy. Kemi pytur 100 student. Jo me që rëfë me njët kalli. Kemi pytur 100 student dhe studentet e aktrimit se cilin rol dhe të pranonin me shumë qef për ta luajtur në një film. Pra, 100 student të aktrimit kemi pytur cilin rol dhe donin ta luanin në një film. Atër, pasi që ekip, kjo ekip ka fituar avantajin, e keni të drejtën për të përgjigjur të parët. Shkojmë së pari me... Së pjegona pak që shkojmë nënë. Atër, cilin rol... Për mburje, asa... Ani ty, ti këto të të pranonin të luani. Ty logika, ty logika të të bekon. Jo, së është dëshira jam, unë mëjë me thonë një rol të kuna dush. Falë. Atër rolet, për të sqaruar pak përgjigjit, nuk janë me emra dhe mbi emra, por janë profile. Profile të përgjithshme. Mund të jetë një infirmiere apo diçka kështu. Pra, cili roj, do të pranonin që për të luajtur në një film. Shkoj me Nurën, Nura nëse do ishë në një film, qëfar roli do doje të ishë në atë film? Kriminele. Kriminele. E shojmë se a jem pajtuar edhe studentet e aktrimit. Sa studentet e aktrimit kanë thënë që do donin të luanin një kriminele. Vjetë, vrasës, po, kriminel, përgjigja është e sakt, vazhdojmë me Adnanin. Pa, tash në asë komedian nuk në takon e ve kjo, patos. Po, përdi, ja, une me qef një rol... Kisha pos dëshirë me lu shpëtimtarin. Shpëtimtarin, shpëtimtarin, pra gjithë film, si duket ka një shpëtimtar, apo hero, e shojmë se a është kjo përgjigje sakt. Êshtë shumë e sakt, 32 persone janë përgjigjën kështu, përgjigja më e shpesht, këni fëtuar edhe 32 pik. Ate shkojmë me përgjigjët e tretë. Jena tu me ndu pak. Cilin rol shqiptarët do të pranonin për të luajtur në një film, për këtë pytje kemi pytur 100 student të aktrimit. A po, a? Në që e valoj? Bo, ka blak i pas një me. As më në me thonë këtë. Ka një aurë, një që në aurë, pa ka dy. A bo, në që në jatë kitar. Menoni, menoni. Menoni, menoni. Atër, përgjigja është? Zdi sa kanë pas qef shqiptarët me lujtë këtë rral, po kësha thonë arkitekt. Arkitektin e shojmë se është një nga rolet. Nga rolet që është gjithër e shojmë tabelën tani, përgjigje është e pasakt fatkecisht. Keni edhe një tentativ për të gabuar, para se të kalujmë të ekipi tjetër, shkojmë me Nurën. Nura. Visi profesionë, visi aktore. Shë për mena kriminele, në kësha pas që fat pjesën e biokimis që e bojnë, kur personi vdek që është ajo në përfilma arar që... Pra detektivin, tipin e detektivit, e shojmë se detektivi është një nga përgjigjet, pra filmat e zhandrit investigativa, po me detektiva, Nura ka zhjetur detektivin, përgjigje është në sakt 15 studenta krimit, po ashtu ka zhjetur detektivin. Adnan? A fa. Qka lunë mërë njëri? A, qa të i apët në e rëllë. Po, po. Po, po.
që shqitojnë për këti, anë shumë sa njës që shqitojnë këti ambulant emergjensës. Me hypë në makinën e emergjensës. Interesant. Mjekun... Po dhe mjekun kujdestara, që është ta? Mjekun emergjent. Po dhe... Emergjensa? E shojmë se është një nga një nga përgjigjet. Mjeku apo... Se ka shumë filozofin ta. Diçka e tjil, e shojmë se është sakt. Mërse pritur me lujt. Përgjigja është e pasak, fatkecisht kaloj me njerë tek ekipi Balenat. Vrasës sere ka, vjen jo vrasës. Vrasës i vetëm që është një nga përgjigjet. Gjdo vrasës e ka një, gjdo vrasës e ka edhe një. A shpët... Jo. Vrasës. Dorë, heroje. Gjdo vrasës e ka një. Njërmë, njërmë. Që, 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 edhe ajë që desë, që shmi thonë. Viktima. Se pësëm, pra viktima, të shojmë se është kjo përgjigje sakt viktima. Sa persona kanë pranuar që të aluanin viktimin në një film? Se persona përgjigje sakt, bravo! Vjeni noti! Vazhdojmë, vazhdojmë, keni akuma. Ove pak, po? Ja kalzove krejt, po? Po, ja, po. E një moj pak, gjina. Për të diskarin, tash, një... Keni do një ide? Po, Rina i ka do ide, po një ndërto ose dhja janë pa lidhja jo. Së po di, cëtë shqiptar do të pranonin në rolin e vozicit? Vozicit, shojmë se është vozici një nga rolet që janë atraktiv. Normal, zek, nëse ka... A dëshiron diku është taluaj rolin e vozicit, kjo përgjigje është e pasakt, fatkecisht. Mirë po, luajmë i mirë që keni akuma edhe një të nativ për të gafuar. A shkoj me Fatosin, i cili është aktor edhe vetë dhe besoj që e ka një avantaj. Këndukterin! Mu kujtu! Zioj zë, më tranoja pozicin për e njëve. Fatos, nëse do... Ferdo, po, kemë e shtim dhe dhe mikro kjerë, që ka ambicja aktorit më mërë. Fatos, vetë cilin rol do një taluanit, po të gjironi për film nesër, cilin profil, po të zgjëdhënit. Paj, këtu shkon edhe të... Shkon të shkjo puna që bëjmë të na, komedin, për shamo. Okej. Komedia, humorist, komedi, shuat. Po komedi është më shumë genre filmit, po si profil, si rol. Stand-upot. Stand-upi? Stand-upot. Nuk është nuk besaj që futët në rol. A po përgjitën ju a mu më pytim dukët? Po me në... A ka denë si që ke e në kurthu atë në të ebni... Rasi është, polici është, eroj është, viktima është... Shpa ka jetha përgjigjen? Sa stand-up komedi? Përgjigjen më tash edhe na? Po, më i më konsultoni. Mund të konsultoni? Po, konsultoni. Ajde, shoferi, më së më thuj. Ajde që me shoferi. Ajde, oj, fatto se tu jetë këtë përgjigjen. Ajde, o, fatto se... Dhe më të vebë një presion se më ka qitë jashtë kur ta shoferit. Fatto se... Rollin e... Ose, mujna me thonë... Qa kanë menu studentat së prekuptet? Bashë, në qatë përshatu qa kanë... Qa kanë menu... Disa nga firmat më të popluarë të ande mund të jenë të zhondrit aksion. Ajde, më së më të Rocky 3 e këto sana, po. Rollin e... Arnold Schwarzeneggera, qa është aja? A shku në minuta, të moretum... Atër kërkojmë një përgjigje... Aso përgjigje për shpijës i kanë, hajde ma shpijë. Ja, të me shpala smenojnë qështë. Bruce Lee, ja, në ajsen, qështë kanë qëllë, karate. A përgjigja pra luftëtorin... Po, luftëtorin. Bruce Lee mund të futët në kategorin e luftëtorin. E shojmë së është e sakt kjo përgjigje. Luftëtorin, luftëtorin, shtë në luftëtorin. E pasakt, e pasakt. Rikthejemi sërish të ekipi cili po... Ka një avantaj të thellë në këtë kjojë saj përket numërit të pikëve. A ba të ja futë e shoferi. Me leshën shoferë kime lujtë. Me pasaj. Në film nuk një rol që shqiptor kanë që përpranu shumë, është në ulip protagonistë. Rolën e shoferi. Aktori. Roli kryesor. E ka aktori në shoferi. Po brenda këti rolit kryesor. Një në shumë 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 shumë. Me specifiku ma që rolë shoferi. Okej, rolën e inteligente. Rolën e person që edhin krejtë se që ka ndodhë brenda filmet. Okej, pra personi që e ka perspektive në gjithave... Që e ka perspektive në krejtë
Brenda Fili. Mund t'jetë kjo person edhe spion apo jo? Bravo, spion. Në rëmi rullit, qka mundet me pasim film, për ka peshën edhe spion, edhe spion. Edhe spion. Bravo, bravo. Atere, e shojm se është kjo përgjigje e saj. Oj, njëjt është me detektiven, spion e njëjt. Ja, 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 ja. Atere, shojm se është kjo përgjigje e sakt. Kjo përgjigje është e... Sakt persona kanë gjetur spionin, besoj që janë inspiruar nga filmat. A qështu menojnë studentët e aktrimit për një me? Atëher, këto janë përgjigjet që kemi marë. Spionin kanë gjetur 7 persona. Në kinematografi kemi mjaft karaktere të spionit. Edhe në rolin të protagonist. Si spionin papore. Përgjigje tjetër. Spion detektiv njëjt, shturi po, heroj po, po, vikin po, mimesi, aktor, hajde, jep na i sanë. Spione nuk e klasifikoj me shpion. Sportistin, pra të luani një film ku paraqesin një sportist, jetën e një sportisti, apo t'i qka e t'il të shojmë se kjo përgjigje a është e sakta apo jo. Mundet me kjo. Atëherë përgjigja është... Rasës për i detektiv. Fatkecisht e pasak, këni ku për drejtën do kajlojmë. Tek balenat shpërtisi ishte e pasak. Asja hushet njëra? Jo, vespionin e pasak. Atër shkojmë edhe me një tentativ. Shpërtisi ishte i pasak. Rojtari? Rojtari. Po dhe dykur që e bën një roje. Pra, a kështë pas dëshirë me lujtë rojtari? Po, jënë tuta për tjerë i për tash mas një pjerë. Rojtari, po. Rojtari. Po. A i thënë shqip rojtari. Ki film aksion, dush me kone dhe rëtonë. Edhe roje. Edhe me rezikujet të tonë. Oke, është e pasak. Në për rejtari së është... Fatë këtësisht, edhe kjo përgjigje është e pasak. Nuk jenë studenta të aktrimi, shta që i ka ose përgjigje, për t'kallë zëjë. Ose edhe unë të stanë. A, nga. Rejtari lune për botë. Edhe tani do kajlojmë tek ekipi balenat për dy shancat e fundit për tëftuar pik në tabel para se të hapim tabelën me përgjigjet e sakta që është përgjigjur publiku jonë. Atër, shkojmë. Të japëm një? Jepe, jepe, thotja, ama që kjo shumë autë është se i këshumica e ndalë, heroj, polici, brasi, spioni, viktima, detektivi... A ka mujtë me konë një përgjigje që kanë thonë, se kanë cekë qëfar rolleve që kanë thonë rollin kryesor? A e thamë që ato në? Jo, a e thamë t'jo? Rolli kryesor mund të përfshi profile të... Rolli kryesor e ka dhe vrasë, si përshamë. Dhe... Shpëtimtarin. Shpëtimtari që është paka shumë njajshme me... Po njëjtë, përbëjt njëjtën si detektive. Heroj shpëtimtari. Po jetë, se më përgjith, se më përgjith. Nuk është njëjtë, detektiv, spion njëjtë, pipja edhe unë përthamë shpëtimtari. Bravo, bravo, që është të mbroje vetë. Bara të knoqe me shpëtimtari. Atër, e marim si përqenë këtë përgjigje? Ja, më qëfarët e shpëtimtari sështë. Kur sështë? Se kanë thonë. Studentat se kanë thonë. Shpëtimtari është qajde... Shpëtimtari, kur se thonë studentat? Të varëfërin. Të varëfërin. Pro, a do donin që taluani rurin e të varëfërin? E shojmë si kjo përgjigje është e sakt. Patkecisht e pasakt. E keni edhe një tentativë, edhe një tentativë, para se të hapim tabelën. Në zonë... Kini ko më shku me kesh që atje? Rasje... O, me të më prezo më vrani. Te kemi... Në kanë me numër e këta studenta. Pajzën më të fitun që gjëllë. Sante e vatojnë. Hajde, o poni. Ushtarin. Ushtarin. Ma ofër se shpëtimtari, po. Asakt, pra e kemi argjuar gjitha mundësi, tani do hap të abirën të shojmë së bashku, se cilat janë përgjigjet që konkurentët ta nuk ka mundë të gjejtë. Në vend të tret e kemi politikanin. Au, snajke të rrë. Pana hi politika, gjithë konë cilësha. Vrasësin, viktimën të persona, pastaj, pas viktimës e kemi romantikën. Gjasi jëmë, drejshit. Romantikën apo aventurier. Njerën janë përgjigjur 8 persona. Qek shëre, romantikun dashnorin. Të zhanre të... Romanc, apo të filmave romantik. Pasaj kemi humanistin dhe spiunin. Ta garantim... Atër këto ishin përgjigjet që janë përgjigjur nga sondazhi. Përgjigjet më... Me pika jena shumë kesh për ndryshën në. Dhe tani dojshojmë se si kemi punët me pik. Bra, jo, shumë të mirat që kemi pik. Që të etablojt gjitha pikët. O, vëlla shumë mirë. Dhe të shojmë se ku qëndrojnë delfinat dhe ku qëndrojnë ekipi motër e vëllava.
Atër do shohim tani se ku qëndrojnë balenat dhe ku qëndrojnë ekipi më të më dhe. A vazhdojnë të kërë avantajin kjo ekip apo jo? Kjo ekip në shofer. Tani. Jo, unë e përkuptoj. A i zërë. A shqiptoj fatë të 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 Dërkaç balena deri më tani kanë 34 pikë. Nuk është keq, është më pak pikë, mbasi do të thotë që jeni më kreativ se masa që është përgjigje. Përgjigje më kreative se sa të tjerët. Mirë po, deri më tani fitues, në këshgare kemi ekipin motër me vla. Shkoj me rundin e tretë për të fituar avantajin për të përgjigjur i pari. Balenat kanë nevoj shumë, kështu që eftoj fatosin në këtë anë dhe në anën tjetër eftoj bletën. Së është mira qa? Që i këmë se prek? Unë bëjë se nga kur në fiton. E mirë. Prabu pak të mirë. Pak po ndihem si kletë, por okej. Atërë, si kur në rundët e kaluara, sfida dhe tjetë, cili i numërën i pari objektet që do të shfaqën e ekran, tani. Shumë keqë të që e kemi këthy shpinën. A ka dhe atje? Kam fillu. Atërë përshojmë disa zëgjë në ekran, apo plumba. Ka mjaftë shumë. Sazar, jo! Aja, kiri ka. Zëgjë vetëm sa po shtohën. Jo, s'ka shonca. Po ekipi balena të kishte aqë shumë pikë sa ka zëgjë në ekran, basë në do fitoni, sot. Të shojmë. Për shfaqën zësht edhe njëherë të shojmë që sa të sakt janë me numërim. Sirka, shko merë një lapsë visaret. Letë shko. Qire visaret. Edhe më mingrije që shdo të mja që laj. Qire njiste diçkajet. Atër, pasi pyte është mja të fështirë, doj marim dy numra, personi cili e ka numrin më ofër, numrit të sakt, e fiton avantajë. 130. 130, të të fatosi, bleta. Po thëm 89. 89, përgjigja sakt ishte. Bravo. Të sorra, tri of, ditë kështë mujtë me një mru. Ani një ona që shheke kështë. Dhe një zafë me kërë. Atër, zëtë, si duke të regjia, ka bërë një rengë. Ka bërë një rengë me ne. Uaaaaa! Edhe se janë njësi lukësi me dhishë. Shumim a këllin drejtë të zbënime. Me pikjën që është paramenduar. Me qëtë pash fatosën. E shojmë se qëfa figura të shfaqën në ekran. Vesh ma pak i qohë. Dhe sapë dhe i kyre dhe i kemë. Kemi disa avion në ekran. 18. Atër është ty për butoni i pari nga fatosi cili ka thënë 18 avion janë shfaqër në fotografi. 18 ka thënë? 18 ishte përgjigja, e shojmë sa është e sakt. Sa është përgjigja është e... 16, jo 17. 17. Jo, kjo tha, mos ja merë. Jo, 17. Jo, të përgjigja e parë. 17 thash, po 17 e pash përgjigja. Hajtë. është 17, fatosi ishte i pas sakt fatkecisht dhe edhe këtë rëndë. A të drejtën të përgjigjit të parët e fitojnë ekipi motër e bërë. Nasa të me pluma ja këna sëllu. E me pluma nuk e di, regjia nuk më të konfirmuar në faktë se sa është të drejtë. Sa me dajnë aplodit, bravo, bravo. Ishin me thora. Ishin smujtë e nasin. Besoj që pas emisionit mund e mullë bashkë. Kemi një video për fanë. Po vjek në kjeshëm të amët kom. Hajde këtë kjeshëm të kjeshëm. Po thëm ajnë aplonas, po mundëm me thora. Atëherë, jemi gati për pytin e tretë. Forja keshë me prekë, se për harojnë këta. Për dulem tri, okej. Shkoj me pytin e tretë. Pytja e tretë ka të bëj vera po afrënë. Jemi në prak të verës, tani jemi në maj. Pytja e tretë ka të bëj me sezonin e shumë pritur të dasmave. Pra, kemi pytur 100 nuse dhe vëndër të arshëm, se cila është gjeja më e keqe që mund të ndodhë në një dasëm. Pra, qëfar mund të aprish një dasëm? Një dasëm... Si që të mund
Po, qëfar mund të aprish një dasëm? Gjithmon, në me pas ke prish shumë dasëm atë. Se gjithmon, une, mja vu. Atër shkoj me përgjigje me njëherë nga Nura. Nura, qka mund të aprish? Qka mund të aprish një dasëm? Një dasëm në prish me të mersh ma zotin arrujt nëse ndatë qifti. Nëse ndatë qifti, pra... Darja. Darja gjatë dasëmës. A ki fjallën veç dasëmën pa prish qifti, apo është pak ma... E kemi fjallin për ceremoninë e dasmës, pra natën që martohet qifti. Pra po thonë, zotruna nëse vdes dykush në familje. Pra të ketë një vdekje gjatë një dasmë, mjaftë e rëndë kje, të shojmë se ashtë një nga përgjigjet. Sigurisht që të prishtë një dasmë, bajtojnë. Traditën tonë nuk nalët, vdekja dhe dasmë edhe qështu. Ja, vadjas nalët, më shku veç me bërë hajtë. E keni pyt na i kanë që ju ka prish dorëzma na i kuj qëfar përgjigje ka jo pa jo? A përbesh une për dorëzma që të problem janë? A e keni pyt na i kanë për me i ditë përgjigje? Po e kemi pyt... E kemi traditë. E dyta le dhim të nasë... E kanë edhe një të drejt ekipi i vëtërëm Nura, qëfar me ndonë? Nëse është dorëzma jashtë, do me thonë jo në salë, mundet me prish muti, shiu. Pra, moti i keqë që të bje shi, a mund të apreshi u dasmën si pas të anketuarve tonë. E shojmë se kjo përgjigje në fakt është e pasak. Ja, është në ja. Kajlojmë të balenat, një mundësi e artë për balenat që të barazon, base pasi që ekipi tjetër nuk që loja asë një të sakë. Po e prish dasmën. E tashë në spedia e në përgjigjë sinqeresht. Po e prish. Në Kosovë të aprish dhe kunauta e... Shkomë pakë. Borët! Kundata, është ke përgjigje apo jo? Jo. Merë kundatën në ngrejë shakë dhe bëtë dasmën. Ka dalë. Vihra. Ja, sështë. Dëmën, dasmën mërët me prishë në vdekja e këngëtarit, pam. Vdekja ishte një nga përgjigjet, për pëllëm këngëtarin si përgjigje. Këngëtari mund të aprish dasmën për ndonjë aqyja apo tjetër. A që pes busi, a Livanosje, ma nejtë do të me qunë spital. Këngëtari, shojmë se a mund të aprish këngëtari një dasmën për në visatësie. Atë no, ne din të këngëtari. Kjo përgjigje është e sakt, në fakt është përgjigje e dytë më e shpes që këngëtari mund të aprish një dasmën. Nëse nuk është i duri, apo ka probleme teknike... Më rëndë një tjetër e kamë. Atër keni apo ma të drejtë të përgjigjeni? Dasma tjetër prishët, kur taman të asit që tu, ti e dhondre, unë jam nusja, që tu më thirë aj dashnori, edhe pasit dhe shpetejnë veceza, edhe ik nusja. Me ik nusja, është kjo përgjigje apo jo? Shumë e saktë është, po ik nusja. Nusja për të dhondre mërët me ik. Unë është nusja. Nusja ka ikë, po, ka ndodhë. Edhe film a nusë e tiki, e ke bo. Oke, pra, ekipi balenat me zonë që ikë a nusjes mund të prish një dosë, e shojmë së është kë përgjigje sakt. Ashtë atë se kanë përmenë, po? Po, që, atër është e sakt. Nusja vëllot, nusja ikë, regjia ka vendosër që ta marë këtë përgjigje si të sakt, ikë a nusjes, apo vënesa e nusës. Se një kalë bekanë. Ilustratuarën që të mbasë protestojnë që një marë shumë afer zemë. Mirë po, regjia ka vendosër që ta marë si të sakë. Dhe leja ta, lëtë plasë. Që atina vetë që në të pashtë. Atër keni akoma... Alo, hajde kanat, lutë. Dhe dhe në tjetra, mërët me kohën, me prish dasmën, me prish një dasmën, me shku ketë në shpja, me prish vështë momentale. Momentale, bërë. O lëndimi i kamës prapë qiftit. Na i lëndim tu qalamit nësot, tu kësiu thejet koma, a përden? Po në bashk, na i lëndim i ndonjë dasmore. Qiftit. Asmori, bada shka. Ne aksident, mu jam e thonë aksident. Aksident. Ja, ja, tash, për qëtë në darësëm. Shujte, se s'më mu i këtabi menagjua dhe ty. Përgjigja përfundimtare, ekipit balena, dhe si duket është që të ndonë dhe një aksident, që mund të rezultoj në zemë. Po t'i qka e t'ilë. Oshte pasak. Oshte pasak si përgjigje. Aksidenti. Mirë po, tjeri më
herë tani kemi 3 herë më përgjigjen? Jo, jo, një herë ka si te 9 pikë. Herë gabu. Herë gabu. Fal, se cila ke edhe një mundësi. Edhe një mundësi. Si që kishit vetëm një. Mos ja fotni kot se s'po jepni përgjigje të mirë. Okej, po vaj tani hetu biliste. Lëndimi i shiftit tuk cy në sallë. Është lëndimi. U kri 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 kri, dha përgjigjen. Aksidenti u bë si e pasakt. Dhe e njëjtë. Nuk është një emocione. Këtë nasë, u kri e tash. Kri e tash. E kanë edhe një mundësi për të gabuar. Po, tha njëri e mundësi. Jo, ajo ke para fundit. Mundet me kanë edhe... Jo, që është me pravue. Konsultojmë. E në gjijan. S'prishët basma, nuk prishët me rëzot, torte a e bini torte tjetër. Po, rëzimi i tortës? S'prishët basma. Jo, jo, e prish, a? E prish me kohë. Farë mu ta prish të dasma, për të gjoj disa i dhe ta një një nga torë. Se prish tjetra, gjithë rëzimi i dasmës. Ajë, mos ja fët pre... U delë fëndë shumë. Okej, Okej, gjatë një dorës me normal kena qef... Normal gjatë një dorës me kena qef me pas kujtimet bukra fotografi. Mos me orë fotografi. Okej, mos të vi fotografi, pra fotot mos të bënë, apo mos të dalin, ashtu si duhet. Kjo përgjigje është e... Pa sakt. Sakt! Shkrepja e fotove vendet pa vend. Alo, kemi, apo? Kategori me fotografin, kini akoma mundësi për të qëlluar dhe të abirë dhe si duket rezultate ka filluar të ngushtot mjaft shumë mes dy ekipeve. Me tha që ato pa të studio. Ani, që mëna me bu, të pash mëna me bu... Po dhe në se mirë, se po fru? Mëllet për shambull... Me prish edhe najdoj pjovër. Okej, po, mire ki bra. Pia të pruar, në ahengur. Deja e mysafirve, deja e dhëndret apo nuset, pra deja e mysafirve në vend e pa vend të shojmë se a janë pajtuar kështu edhe të anketuarit tonë e shojmë e sa 14 prejtë. Kretja me kalasë në kuome. Okej, përdorimi orme, orme gjatë... E kam përmenu dhe këto gjithë. Që të dite qdo? Përdorimi i ormeve. Shkrepja me orë në dasë, sigurisht që nuk është ligjore dhe të shojmë se a mund të aprish edhe një dasëm. Tjetër. E shojmë të abirën e sakt, e sakt. A filluar dhe të bëhet interesant të një duket. A da, qujtje me njerëzë kemi ek. Merkunatën i... Ka kemi ek, a po, së është mo, okej. Marja e t'mibe. Ushimi. Marja e t'mibe. A të keni mundësi akoma për të përgjigjër. U, ka kështë në ueftat. Akoma për të përgjigjër. Okej, po, kuzhinjere. Jo, jo, se se prish do... A, po, bravo, bravo, po. Bravo, bravo, Kuzhinjeri i babish! Kuzhinjeri, mos me orë tek dorësma! Me shojmë! Okej, ushqimi! Kuzhinjeri një nga përgjigjet e sakta. Kuzhinjeri fatkeqesh, është e pasak, një pon duket se keni fituar mjaft pik dhere më tani. Fituar mjaft pik dhe më duket se rezultatim base edhe mund të jetë barazuar. Kajlojmë të ekipi motër e vla, Nura. Nura mund të përgjigjet e para, pasaj kajlojmë Adnanin dhe Bletën. Torta aprish dasmën. Nëse rëzo torta, a mund të aprish kjo dasmën e shojmë se sa e sakt është Bleta. E sakt, në fakt, e sakt sa 19 persona e kanë rënduar si në si. Prej neve këni morë për përgjitë. Kjo storëtja, që ka prindë, të spishta? Orzu, okej, i merë dy kifle tjera. A, me kifle. A, na, dhe të amë. Kjo storëtja prishtë, e që shkatë dhe bërë. Okej, urzu storëtja. E ki torëtë, me maj torëtës. Unë nuk të gjithë pikë shumë. Në shka, në shka. I kësire që ata po sile një në shka po më venin në skerë. Okej, vazhdojmë. Shfar mund të prish dasmën tjetër përgjigjën e ka Adnani, pasi Nura veç u përgjigjët sakt. Shkojmë të ka Adnani dhe pasaj të rëzimi. Po, bashkër mirësh me tu, zakonisht shumë dasma i ka prish edhe sofra. Këto pëmënoj. Sofra pra ushqimi, kështë? Jo, kur jenë ullin sofrë me kru. Po kupton, kur jenë ullin sofrë me kru. Lidhet me sofra, okej. Kur tullin me kru në sofrë këngëtari, aty doja që apë di e ka kru një kongë, për shambull për rrugovën, aja është me thachin, që aty tani... Okej, mos pajtime në sofrë të dosë, mos të shojnë se është qilë. Okej!
Mun me shtisha të të mës pajtime familjare. Mun me atile, të nga bërë. E pasakt, e pasakt. E një mundësi. Gom, gom, edhe jenë në tjetër gom. Shkojmë, shkojmë tek, tek bleta. Munët me prish një dosëm edhe hapsira e vogël. Mës me pas hapsir, mës hafirt me këty shumë. Me kon okay, ambient i vogël. Që hapsira e dosmës të mos jetë në nivel. Ja, sa e para prakë e po. Po më thonë fali, kom 200 vjet apo sa të raki solla për 200 vjet. Sigurisht, të shohim se a janë përgjigjur kështu edhe shtetarët që kemi pyetur në lidhje me këtë pyetje. E shohim pra hapsira nuk është adekuate, është përgjigjur vetë. E pasak, kam bërë dy gabime. Edhe në shancin e fundit i kemi balenat para se të hapim tabelën, kam betur akoma edhe dy vende të zbrazura dhe dy përgjigje. Ndodhë këtë pjafës kështu, po se unë e di rastet që s'mundë, ardhja e ciklit nusës. Ardhja e ciklit nusës që... Kjo është e pasakt sigurt. Jo, ja, se unë e njaftë njerin kër i vjetë ciklit këtë në ambulansë. Okej, okay. Dhe përgjigje. Okej, okay. Okej, okay. Të shojmë se sa janë pajtuar. Smundjet, smundjet. Jo, ja, ardhja e ciklit, bre. Ardhja e ciklit. Ja, e pasakt, e pasakt. A, nuk e di kush i thamë. Me fojkë, shto, edhe... E keni edhe një, edhe një mundësi, edhe një mundësi. E keni edhe një mundësi, edhe... Pa fali dhe ato e... O, e një mërë këtë njërin, e një... Shko thamër me fojkë, shto, e shë... O, e një njërin, atë nërë vazhdojnë. E, ka një, dhe... O, e një njërin, bërë bashkë një unë. Qfarë, qfarë më të prishme, të asë... Qfarë shmëre dionë e... Gjëra, në që... Azle, alo, këshu nga... Ka kryuar... Të vjetë cikli. Dikujna. Femër, po. Në përbalu, po thonë. Në regull është po... Po jo, po, ajo është e menaxhueshme, po s'kanë faj, se këta e në mershku edhe nuk përbalojnë kur gjë. A mo aso i kalon dhe poshtë. Na femër e gjithmoni jena matë forta në gjdo aspekt edhe... O, një njeri, kur i vjetë cikli shkonë të spital. Edhe prish dashtë. Atër, atër vazhdojmë me përgjigjën e ditë. Ajo është e menaxhueshme. Çfarë mendon se kanë menuar të anketuarët tonë? Çfarë mund të prishni të asën? Ecë, së është kamerët në... Kole, më kole, dhe kipën, o zë... Kërop jenë a një. Se sinqeresht në shqiptor, di me janë përgjigje interesante, më s'ka thonë, a kush vjehra. Ja, ja, ardhja e ciklit, a është? Ardhja e ciklit... O, së është në kore, jo, me mos, o, të tasë! O, se për që jetu ma shtu nervozen. Ej, po, veç pak, veç pak. Pala me nalion edhe të shpak. Harimi i unozave të qiftit. Harimi i unozave, pro harresa që mund të pengojnë në organizim të shohim së është kjo një nga përgjigje. Harresa në përgjigje të shtetë. Kjo përgjigje është e pasakt. Atër, atër, se cilë ekip ka pasur nga dy mundësi. Qatë të shkone që një që e gjitha përgjigje. Do i shohim se cilat vende kanë vetur pas brazëra në tabelë. O mos e thuj, mos qatë ose nuk është. Ja përmohet përgjigja më e shpesh, i saj këngëtari, vazimi i tërët, e lusë regjin që të hapë përgjigja. A e kalum këto dyat kohët? Po po, në qëto e këna fitu? E tërë të në këta e kanë qëllu. Jera të në krejt. Më dhonë që... Bala pra në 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 avantaj shumë këta. Regjia hapë përgjigje tani. Fëmijët i lasdruar 15 prej të anketuarve e përgjigje. Se fëmijët i lasdruar mund të aprishtin dosme. Ka që ardhja mysafirve të paftuar. 4 persona kanë thënë që mund të aprishtin dosme. Aprishtin? E dhe të mija të ndrishin për e dorsme. Atër para se të... Mirë, kësë ka vendosë që shtu, për këto që ta... Para se të vazh vazhdojmë me pyetjen tjetër, një mundësi për të rikuperuar. Por juve peprishni çita. Të shohim se si po shndrojnë ekipet tonë me rrymën. Atëherë lutem regjin që të mbetë pikët e së cilës. Edhe që të soni pak. O, s'pu dalojnë. Arve, mu sa verë vëtë paftu, me me qëta ndreqë të orçman. I shola bilevin do të rriqë ato këtë ndreqë atmosferën. E, tash po më pëllqenë. Pas të arru me cikë që Orve a pile... Po, dhe, po sigurisht njështë... E ndreqë të orçman edhe ajo e ndreqë. Njështë, e po, 4 persona kanë thënë që mysafirët e paftuar mund të aprishin një dasëm, varët se kushem ta mysafirë, po ashtë. Vreta, mendojnë që ekipi balenat ka rritur që ta mund avantajin tuaj. Për këtë loj po, po mendoj që jëmë prap largë rezultatit. Prap, mendojnë që largë të shojmë se sa kanë arritur ta afro balenat. Nuk pranej që nga kanë mujtë realitet. Pre, dy një i shojmë pikët tani. Ja, ja, që që ta shë shë. E që ashtu vëna i. Ja, në kina dhe shumë shumë.
tash nuk më mos ti pason. Jeni teatë natë atë të shkaq. Ja, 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 gabem, gabem. Se, i kemi kalu! Yeah! Atëherë, avantajë është fyre. Gabem, gabem! Balenat ka marrë 128 pikë. Dërkaç botrën me vla 131. Jo, është që është. Ta gatroni këtu. I kujtojmë se në çdo rond, në çdo pyetje, numri maksimal i pikëve që mund të fitohet është 100 pikë. 100 pikë. Atëherë, shkojmë. Jo, thënë jo, jeni shkuar, po po jeni muaj. Me pyetjen e katërt për sot. Pyetja e katërt. Jes për sot. A ftoj sërish pranë të vi Visari. Edhe Nura. E mos më sjell në sorrat prapse. Hajde tek shiron. Hajde, koncentro, koncentro. Do ta shkëlqysh. Do me moj dorën afërin deru apo? Po, mund ta marrni dorën si të doni, e rëndësishme është që të numëroni. Do ta shkojmë kësi ato. Teni të sakt. Atëherë e shohim se çfarë do të shkojë rruga ja pik në këtë moment. Kuku. Sa bukur. 16 vjeç. Ajo duel këta. Hajde. Si ti? Atër kemi Tomin dhe Gjeri në ekran, si duket. 11. 11. Atër, keni qenë shumë të shpejt, të shohim. Pra, butonin e para e ka shtypur Nura. Po, e vërtet. Pra, Nura, përgjigja juaj është 10. 10 maca dhe minë janë shfaqur. A, maca dhe minë? Në ekran. Ja, ja, se se ka këtu. A, dojshme, në se ka ta minë, a vishë. Në ja, bëre, po të se përshtyp. Që jo kjo, pa dhe minë. Maca dhe minë. Në ekran i pashë dhe minë. Se përshtyp. Jo, jo, s'pafë. Ona nuk e pa, mëre që minë. Ona nuk e pa. E vetë për minë që mu. Ja, ja, dhe maca dhe minë, hej. Kundërstore, qa ki. Qa ki. Qa përdojnë, hej. Atër e shojmë, pra, përgjigja Nurës ishte vetë, e shojmë se a ishte e sakt. Është e sakt, se ka kuptu qika dhe herë do të me përsërit. Jo, jo, përsërit ka shpia të. Tu letë ashtë këto. Atër përgjigja 10, 10 objekte në ekran. A kanë qenë gjithsej 10 figura apo objekte? Qire minin po. Qire minin, qire minin. Qire minin, qire minin. Qire, 17, pa pa. Pa sakt, fatke cish. Hajde këni, hajde. Avantajit do i kaloj ekipit të Balena. Lëmi djerët shumë, a? Ute pa. Ai kërë më lënë kërë, më shumë fatë. Andri është me spjegu në pytion, është me hile. Ka një më dhejtë, Visari. Po. Ja, tha dhejtë. Sa kënë aty? To. Vjetë nuk ja, ishë shumë e shumë të vjetë. Regjia thëtë që numri 10 është e pasak, përgjigja e sakt është 7. Këni prej këto, kjo është me marë fjallën. E më falë, pëse s'ke thonë minje dhe mitë? Atërë... Figurat, tha. Jo, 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 jo. Nuk duha t'i apas figura, t'i e dhe mini ke figur. Atër vazhdojmë pa unë burko me ekipin e balenave, shkojmë me pytjen e katërt. Pytja e katërt ka të bëj me ushqimin. Ushqim. Kemi pytur 100 të anketuar se cilin ushqim nuk do t'a preferonit as njëherë që të hanit në mëngjes. A prishuna me folë për shta? Pas ullin. Cilin ushqim nuk do t'a preferonit as njëherë që t'a hanit në mëngjes. Pas ullin se ojna. E pyës Visarin së pari që të përgjigjet. Të dho? Gja për, të ajtë, gërë. Të to? Pas ullin. Gjela, dhe me thonë. A pra, pas ullin për mëngjes. A është kjo njën nga ushqimet më pak të preferuar të aketuarve tonë. E shojmë se është sak. E pas sak. Pas ullin nuk është përfshirë në përgjigjet më të shpeshta. Shohë, pasullin më gjithë, hanë pasullin më gjithë. Hajde, vazhdojmë me Rina. Ta që përnë ndërtim të rica, hajnë. Hajnë, hajnë, sa ta në... Kërmasa ata. Moderatorve, qëto. Kërmasa, sa banesa të maru. Po menoj, senet pikante. Okej, ma specifike, cëli ushqim? Mund gjas, unë alës është e rrës. Po e dha përgjigjën! Se në të djekë! Se në të djekë! Nuk e dha! Ta, se në të pikante i ta! Atëra, djekës nuk është ushqim. Kështë që... është qije! Është qije, po, amë përfshien në ushqim! Ushqim se ato së në me në hongër... Jo, kjo përthë specifik ushqim. Okej. Cili ushqim? Hamburger. Hamburger. Kuzhan. Në gjesi të insa e keni bëhë orën. Në gjesi në basë e dirin ora 10 më në gjesi. Në dhej, po të... Në gjesi, po fast food a është... Qka nuk do hanit kur për më në gjesi? Unë, për shambull, fast food
po, e vërtet që nuk ha asnjëherë në mëngjes. Fast food mund të jetë. Shumë punista prej vetit. Po, okay. Nëse prej vetit, nëse. Fast food. Po çka mund të jetë brenda në fast food? Hamburger. Hamburger, pizza. Full. Është përfshin e hamburgeri, dogë, çfarë hera? Hamburgeri është. Tosta, hamburger, jo, tostin e hajnë. Zgjat një ushqim. Hamburgeri, hot mëngjes, çfarë të thon? Hamburgeri jo, hamburgeri jo. Hamburger, hajde, okay. Hamburger, hamburger. Përgjigjja e fundit është Hamburgeri si përgjigje e shohim se është sakt apo e pasakt. Hamburgeri është pasakt, pasakt, pasakt. Ai loj tek ekipi motor në rrugë. Atër, përgjigjën e parë do ja japja bletës kësaj radhe. Bleta, cili është ushqimi i fundit që do doje të hajë në mëngjes? A bëm veç pak, mos me nga bëm presion t'lute. Ka më t'i mos me full si nga në zoni, hera? Bifteko. Bifteko? O, ushqim jafti rënd, ba se për mëngjes të shumë që jam pajtuar. E tash unë e ha bifteku në mëngjes. E po tash të shumë që nga pojnë tjerë, kështë nuk është kuisë. E pasunë. Dhjetë persona e kanë zgjedhur biftekun si opcion më pak të preferuar të mëngjes. Shumë, da, mu qumë shtu me... Para më jure, vatik. Vazdojmë me Adnanin, Adnan. Mosë merë me hasëm, që po mirësh me hasëm? Bizi, bizi. Mosë merë me... E pasullin, se ku shë anë pasullin 8-10, anë e më rëndë. Sushi në merë. Adnan përgjigja juaj është sushi. Ose peshk, që në një sushi, sushi, sushi. Sa kur kush bënë që sushi? Sushi apo peshk, të lutëm. A do më përvejtë kërë. Ma i homër bëngëm. Unë e hoa sushi të më gjësë. Atër, sushi apo ushqimi i detit, të shojmë sa është kënjë nga opcionët. Ty bënë të pashëronë mena i kuj për sushi. Kënjë është e pasak. Dë herë e kështë kjo obo. E pasak. E pasak. Atër keni edhe një shans. Edhe një shans këtë razë e lusë që Nura. Nura thot peshku. Atër e shojmë se peshku është i sakë. Si opcion peshku për mëngjes është opcion i pak preferuar. Po, po, po. Qështë peshku? Kanë fituar, kanë thënë që peshku është një nga ushqimet. E ki trofë. Që të doni të hanin, keni akoma mundësi për të përgjigjur. Po mendojna që edhe një ushqim që se preferojnë me ungër mëngjes, mujë me kom pastat, si e në truna. Pra, pastat, ushqim, pastat për mëngjes, e sakt nuk kam bezhuar ndë njerë që dikush hap pastat për mëngjes, basi dhe kumë të dhe i pëlqenj. Këtë përgjigje është e sakt, 7 persona janë përgjigjur një si bleta në sondajin tonë. Keni akoma mundësi, akoma mundësi. Vazhdoj me Adnanin. Jo, mërë, flinë të harë shqiptarin në tjetë mëngjes. Unë nuk e preferojnë me hojnë. O, e hojnë, o, e hojnë, nuk e ti. E një mërë njërin që harë. Tipi motra e vla është përgjigjur që flia është nga opcionet e pa preferuara të shqiptarve për mëngjes. E shojnë se flia e djeqit është dy persona kanë tënë. Flia e djeqit, bravo. Dy persona kanë tënë që flia e djeqit është opcion i pa preferuar për mëngjes. Atër keni edhe një mundësi. Atër përgjigja juaj e fundit është? Ndojmë që është lasagna. Lasagna. E pastat në kjo pjesë. Atër pastat vetëm që është. E dha përgjigje. E dha përgjigje. E dha super. Dhe ju ma herë të është pëtimtari, vesh pak. O i rinë. Huj! Pëtimtari. Shpëtimtari dhe hero është një njërë. Mujna me vazhdu. Kushta... Okej, ta është në minaj për nga krejt komplet menu në pastat. Se kina zonë këtë bukur, a i ne përgut në një. Jo, përgut shkojme na, po përgjigje e Na, deshtëm me tërë. Shumë me hile e në të pua ma. Ushqimi. Atër, keni edhe një mundësi për të përgjigjër. Cila është përgjigja juaj e fundit? Ambëlsira e zabutorte për mëngjes dhe shojmë sa është e sakt kësi përgjigje. Na i lokum, na i sen. Ajo, dezert, nuk është ushqim. Ajo, dezert. Se kom lokumin ofër e ha lokumin mëngjes. Tortja është dezert, jo ushqim. Që hanë në start, bani, do mund dezert. Atër në rundin e tret, ekipi Balenat arriti qëta përmbys rezultatin, ishën e fakt në humbje të thellë. Tani do shkojmë të motër e vlatë, shkojmë sa mund të arrinë të parazonë. Vetë se keni gabuar një herë. Përgjigjia juaj, cili është... Okej, Nura si duket...
Shka ka me kesh në ura? Shka ta? Ta shumë e rizat të kjena. Jo, rizit të. A mund të me... Risotto? A të pëlqen risotto apo rizin në ura? Ja, mëngjes. Preferon rizin a risotto? Mëngjes nuk preferohet, besoj. Nuk e preferu një ashtu mëngjes. Atër, mendoni që o rizin mund tjetë një nga përgjigjet e... Se nuk preferohet, mëngjes kush hanë rizë vlo? A besaj dione në kulturat aziatike, për shambull, në Filipine, e hanë mëngjesin edhe me o rizë. Në Filipina? Po... Tanë këtu arit tonë, nuk janë nga Filipina, janë nga Kosova. Atër përgjigja juaj, se cili është usimi që nuk do doni në tani në mëngjes. Bravo! Eri Black Bulluzi! Asaj! Kalojmë tek balenat, kanë humbur, kanë humbur dhe mundësi. Dhe mundësi ekipi motër e vlo. Se të më lërizi honë! As të më lërizi, po të ishte dhe të më lërizi, të ishte sakt, mirë po. Alla, dole mi kjesh më jakë. Pak të pështesht përgjigja ishte pasak, kalojmë tek balenat, me njerë kalojmë tek visari, visar. Qfar me ndërë? Ajni mirë. Unë e mirë jam që një. Mirë, në dhumër. Që bopa? Që bopat, që bopat. A do hanë shqiptarët që bopa për mëngjes, apo i kanë zgjedhur si opcioni pa preferuar, e shojmë se apëshien edhe që bopat. E pasak, Visar, e pasak. E pasak. Me regjim. Atër, përgjigja juaj e dytë është... Mos me nështë të këpër të mlerit. Të mlerit zi hotë. Lojnë, nuk pëllojnë më zhvillu. Jo, është kam veç që ta të të qarojmë. Atër, kësha e lutë ekipin. Na e batu fjallin. O rizë me një. Rizë. Ama gjithë. O rizë ishte i pasak. Qa po a i kanë? Qëtë që e kena përgjigjën, një pja? Ma zhdoj me përgjigjën. Jo, bre, jo, pane që. Në fajnë dhe së në zëgën. Minë e Diego. Se të bledhen që është të fanë lidi? Mëngjes. Shënë nuk dhe ta përfërët, asë njerë më hongën mëngjes. Uj, bre. Kërë ka lejtë? Po, dëmë. Ka lejtë. Atëherë, përgjigja ju, a keni përgjigja apo jo? E ka, e ka një. Apo do një të kaloni të kë ekipi tjetër? Jo, jo. Kë? Fuj, bre. Zje morë. Stani, të dhe me ubë, zbëhet nëmë. Përgjigja ju. Gjina një përgjigje, po që mendoj që nuk është e sakt, po ishala është speca të mbushur. Speca të mbushur, apo disa se i thojnë dolmat. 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 Dolmat, a janë në tabel, a janë zgjedhur edhe dolmat. Gata anketuar e tonë, e pasakt fatkecish. Ka një kini pëtën, të lëmra janë një një shku, kini morë kësë intervista. Me disë. A gopën, që me disë, a përden paka shumë të shkojnë. Anketuaret janë zgjedhur në mënyrë të rëndon. Gjilanose. Gjilanose, Felizajus, na e dina që hojnë atë në mëngjes. Kemi shumë pak nëci si duket mirë po, ako më ambetë të shirë. Jo, veç tregon anë cilën rajon, kini shku të bytë edhe na unë e ti pak a shumë që ka mujnë me ahungë. Atër nuk mund të japë këto informata ashtesë, e shojmë, e hapim tabelën së bashku. E shojmë se pas peshkut, ushqimi i dytë më pak i preferuar. Kalderin e sënë burg, klipjanit nuk hojnë që të zanit më nëqinë. Me shkinqë. Ullën e pjekur për me opcioni i dytë më i shpesht. Pula e pjekur, po e hapim tabelën tani. Pizza e ftohtë për mëngjes, ushqim jo i preferuar për mëngjes. Po ashtu. Unë e ha për shkak. Edhe unë e ha. Edhe unë e ha. Edhe unë. Po dëmë. Vazhdojmë pijet energjike për mëngjes, nuk preferon nga të anketuarit tonë. Saktësisht vetë prej tyre nuk do i preferonin pijet energjike. Dhe vazhdojmë me krelonën e mistrit që është zgjedhur nga tre të anketuar. Dhe kështu po arrim tek pyetja e fundit, mirë po para se të shkojmë tek pyetja e fundit, të shohim se ku qëndrojnë ekipet tona me rezultatet e tyre. A do të ketë përmbysje të rezultatit sërish? Nura, çka mendon? Përgjithsi performanca në këtë pyetjen e katërt ka qenë mjaft e dobët, krahasim me tjerat, ishte pyetja më e vështirë si duket. Mirë po...
e shohim, e shohim se si qëndron rezultati, e shohim si qëndron rezultati. Po, Adnani ta një një. Visar, qëfar ndjenje ki? Po, qashtu ke... Ndjenja të kam pak përzime, vëlla. Përzime, a? Se nuk e di diçka, po më doke si nga ka morë më syrë dykosh, e se di. Atër, regjia e ka gati, e kemi gati rezultatin. Të shohim se si qëndrojnë. Motër me vla, Erik Fen, e përsin që kam pasur 179 pik dhe balenat me 133 pik. Sta ma heret gabim që ti falen 67 pik. Plus ti kanë shtin zash 20 euro. Ma a kem lan para kësa, rezultat e ke 134. Moderatori vendos, nuk uzot ti me dorë. Atëher, si duket kemi paknatësi nga fatosi. 134 para kësa here, rezultati jonë. Pse një pik në ore? Atëher, regjia mund të konfirmoj që pikët janë numruar në mënyrë të regullt. Edhe që të profil mësë më gjironi se duk në akeq. A në regull rezultati? Në shkartë regull, që shonë regull? 134 maherët ka. Fatas! Edhe maherët a qikë 18, aeroplatën ma i kanë, po 18 ka. Mirë është rezultati. Në regull është, ha? Po. A kemë edhe një? Edhe... Atër kemi arrur tek pytja e fundit. Një loj mjaft dinamike është zhvilluar mes ekipeve tonë, dy përmbysjet e rezultatit deri më tani. Sërish qëndroj në apërsi grupi motër me vla. Këftoni në skenë për pytjen e fundit për të shtuar avantajin, mund të zgjidhni ju. Nuk e di pse. Qa? Pytjen e fundit. Po, hajde. Pytjen e fundit e donë. Atëherë. Qa, më ardhat ja, okej. Adnani po afrohet në skenë dhe kundërshtari i ti në këtë rundin e fundit do të jetë fatosi. Ta kundërshtar me kom, se cili do të numroj më shpejt. Tenë përfundi ato, shtemi. Figurat. Këtë tamponi ta? A jena me të njime që ashtu me sorra. Atëher nuk e di se qëfar do të shfaqë që do t'jeni mjaftë vëmendshëm. Këtëher, okay. Shohim se kush të rëtëj avantajin. Në ndimu, edhe ata dhe këta. Aloj, atëher, zër, kjo përgjigje do të jepët nga ju pa ndim nga grupi juar. Hajde. Okay. Kemi tigra. A tigrat. Spishon mirë. Adnan i ka shty për butonin. Adnan, cila është përgjigje? Nga në mbëllet. Nga në mbëllet. Unë e këmë përgjigje. Ate, poli me. Nga në mbëllet. Unë i kam... A ku zëjt dy opcione? Jo, opcioni i parë e kështu për botonin, Adnan të lutën për gjithë një njëherë. Sa? 19. 19 tigra ishë në ekran, apo jo, da konfirmën regjia se a ishte i sakt, Adnani. Shumë një hishpejt. Nëse ka gabuar Adnani, atër avantajit do i kaloj automatikisht ekipit të balenave. 19 tigra, Adnani ishte shumë i sakt, shumë i sakt. Urima, Adnan. Po tira e zemra, ja. Në këtashe, do në. Veç harova këto. Ma këtha ma herët. Ve mund tha ma herët se se shtype, që? Funkcionon kjo, mandi. Jo, jo, aty nuk, aty nuk. A, këtu po. Oke, do në mbëjt. Atër, shkoj me pikin e fundit. Me bishtat du t'mja njësë, se ti kënë mruhet komplet shtë. Në veç bishtat, mu koncentru, qëma? Po harova me shtyp. Po dhe, e vrejta. Po të shtyp më. Te isha po. Kemi pytur 100 qytetar të Kosovës që si pas mendimit të tyre të tregojnë se cilat janë 8 shtetet më të populuara në bot. Pra, shtetet që kanë mësë shumë të njerës, shumica e tyre janë përgjigjur, i kanë dhënë 8 shtete në këtë listë. Filloj me Nurën, cili me ndonë se është shteti që janë përgjigjur të anketuar e tanë. Tash përmerim si një emën këgja kështu, Kina. Kina, të shojmë se Kina është zgjedhur nga të anketuar e tanë. Kina është një përgjigje... Geografi. E sakë, me 30 pik, përgjigja më e shpesh ishte Kina, urime në ura. Shkoj me Adnanin. Avantaj gjithë. Hajte thuj Indija. Ose Indija së Amerika. Amerika dhe Indija. Amerika? Adnani thot që është Amerika, një nga 8 përgjigjet më të shpeshta. E shojim, Amerika është absolutisht e sakt Amerika. Edhe 20 pik i shtohen këti grupi, motër e vëlla, dhe në fund kemi bletën, bleta, shteti i tretë. India është... I kanë ata filmet. Një shtetë shumë i madhë, a janë pajtuar edhe të anketuar e tanë, kanë thënë që India, po, 26 për tyre, kanë thënë që India është një prej shteteve më të mëdha. Keni akoma mundësi për të përgjigjur, shkojmë sërish me Nurën. Nura. Ujë, është të ke fundisht bërë.
Me si përfaqë është ma e madhe, ja duhet me kone dhe. Hajde Rusin. Nura ka përzjedhur Rusin, sigurisht që me si përfaqë Rusia është një nga shtetet më të mdha. Adnani si duket është duke kërkuar në Google, mirë po. Kam një lajmë të kesh për ty, Adnan. Këto përgjigje nuk do të thotë që janë të sakta, nuk janë fakte, janë çfarë kanë menduar njerëzit, kështu që edhe Google sigurisht nuk do të ndihmoj. I fosh Kosova. Atëherë përgjigja ishte Rusia, po jo Nura. Nura ka thënë Rusia, e shohim se sa është e sakt. Rusia e pasakt, e pasakt. Akoma keni edhe një mundësi për të gabuar, apo edhe për t'ja qelluar. Shkojmë me Adnanin. Adnan. Adnan, çfarë mendon ti? Okej, Kosova është Portugalia. Ku shopër për dres nalë se do të me këshyru në futbol kampionatet bëtërore. Atëherë Lusi Manonin që të më shpejt, apo të kaloj përgjigjen tek ekipi tjetër. Adnan, përgjigja juaj është? Ndo, mi jem mes dyja. Na jep vetëm një, të lutëm. Jo, bre, Brazilia, ose Portugalia. Portugalia jema. Pravaj? Jo, Brazilia. Sa ka bre Brazilia futbol, haj, në mësë me futbol. Brazilia? Brazilia. Ungoljëm. E shojmë se është Brazili një nga opcionët që janë të përgjigjur të anketuarit tonë. Brazili, sakt, tre prej të anketuarve tonë e kanë zjedhur Brazilin si opcion, kështu që urime mund të vazhdojni me përgjigje. Këtëherë dhe japë fjallën Bletës. Me Bletën, me ndoni që Dubai është një nga shtetet më të populluara në botë. Unë e, në fakt, s'kësha shku me Dubai, unë e kësha shku me Portugalin. Okej. Portugalia është shtet, atër e shohim se a është Portugalia një nga opcionet e pasakt, keni dhënë dy përgjigje të pasakta dhe në këtë pik kalojmë të balenat. Turqia, thot Fatosi. Ma dhe të 100 milion ka ma, jo. Po, a më të sa kanë thonë qytetarët. A dhe të shohim. A është Turqia një nga opcionet e shohim tani. Turqia është e pasakt fatkecisht. Gjermania ose Japonia? Dyat. Po të në përdojmë përën? Kalojmë Gjermanin. Gjermania, si një nga shtetet më të popluara në bot, e shojmë se është e sakt Gjermania. E pasakt fatkecisht. Bravo, bravo. Kalojmë edhe njerë të ekipi motër me vlaj, keni edhe dy mundësi tjera. Atëherë fillojmë me Bletën. Bleta, të lutëm, na jep një përgjigje, cili më ndonë se si janë përgjigjur të anketuarit. Hajde më ofër, hajde më ofër. Ka jote. Bangladesh. Përmes konsultimit që kemi bo bashkë. Me vlavin të dashur. Me vlavin e madhë. Mendojmë që mundet me qenë edhe Bangladeshi. Bangladeshi, përgjigje mjaft interesante. A ja kanë qelluar, është Bangladeshi, a kanë menduar. Na kemi shpresë si Bangladeshi është i sakt. Shumë i sakt Bangladeshi. Dy persona kanë të Bangladeshi. Mund të akoma të përgjigjeni. Nigeria. Nigeria. Kanë zgjedhur një shtet afrikan tani. Është Nigeria një nga vendet më të populluara në botë. E shohim se sa është e sakt. Nigeria. Atër keni filluar mjaft mirë me këto përgjigje. Jepni një opcion tjetër. Keni akoma mundësi për të përgjigjur. Pasi që akoma nuk keni gabuar. Arabia, të shojmë se a është Arabia opcioni sakt. Sakt, mirë po keni mundësi të gaboni edhe një herë. Edhe një herë, po. Japonia nuk ka, bre. Adnan, përgjigja juaj është? Unë e konsultuar dhe me motrat e mi. Edhe? Qëpar thënë? Erdhe më përfëndim edhe për një kështë në kolidhje. A të thujna Japonia? Japonia si një nga opcionet është totalisht i pasakt. Kalojmë për herë të fundit tek ekipi Balenat. Balenat, keni mundësi për të gabuar ty, he? Gjermania e përmendëm. Gjermania, veçë është përmendër si opcion dhe ishte i gabuar, kanë betur edhe dy vende në tabelë. Jo, Italia është e bukur. Ska ajgarën e kështë ka thonë... Italia me ga gjëmë. Atër, Fatos,
Italia. Mendojnë që përgjigja e saktë është Italia. Po, me një logjikë e ta këtu me diku 60 milion banor, është Italia një nga 8 vendet më të mëdha sipas të anketuarve ton. E shohim se është Italia e saktë. Italia është jo, pa sakt, e pa sakt. Zvizra së më shumë vetë. Ate Rina, Rina, qëfar me ndoni ju? Unë së mendoj kur që e nuk me ndoni. Nuk e pjesë se kreqa balbonë, pas ka me ndu qytetarët, nuk e di cilën... Zvizra, veç. Qëtet e keni pyt? Jo. Krati. U kri, aja nuk e? Nje, e së në ngusht. Po djeva. A e them Zvistra? Drenica. Po bre, edhe. Besoj se, jo. Jo, nas beshume dhe Nigeria, po e pa ka. Po, edhe bashkë edhe Bangladeshën, zbesoj po. Atëherë. A një banë mjë një mu? Rina, mund të përgjigjeni, apo të ja kaloni përgjigjen pisare. Jo, që po përgjigjem, sa mos me thonë një përgjigjen. Austria, së është ta? E thojmë? Austrinë? Jo, më që farë. Kosova. Roman. Na përthojmë Zvistrën edhe pse na e dim që së është në përpullume, po që a kanë mujtë me thonë shqiptarë. Në base publiko është përgjigjur Zvistra. Nuk është për shëndesim diasporën shqiptore me këtë rast. Për shëndesim diasporën sigurisht në këtë rast që na shikojnë nga Zvistra. Edhe nga Kina, nga India, nga Shqiptarë. Edhe nga Kina, nëse kemi shqiptarë, a kemi sigurisht që kemi mirë po Zvistra. Pasak, në këtë form i kemi ezauruar të gjitha mundësit e përgjigjeve dhe e hapim tabelën tonë të shojmë se cilat përgjigje kanë munguar në vend të 4, si pas anketuarve ishte Indonezia. Indonezia, a thesha? Dhe në vend të 5, në vend të 5, Pakistani. Pakistani. Indonezin, prej fillimi jëmë të jeton Indonezia. E një njërin atë. Atër me këtë pytje kemi arritur tek fundi emisionit. Ja, ja, ja. Kemi arritur tek fundi emisionit. Para se t'i shojmë pikët, dua të marrë një përshtypje, një përshtypje të fundit. Halam. Nura, me ndonë se keni fituar. Po? Po? Me ndonë se keni fituar. Po, kam fituar. Visa pajtor që kam fituar. Po, nuk i djetë regjis. Regjis, shumë i lumë se djetë. Që të regjis e pikë të shojmë se a i konfirmon regjia këto dyshime. Pa tjetër se po. Që kërdole, që që pim shëllit sytë, kam zëmë baja 300-400. Fundi, janë 133 pikë për balena dhe 264 pikë për motra me vëllo. Qysh po njeni thash mas... Miro shumë. Si fitus. Atëherë pas një epizodi mjaft dinamik në këtë... Falem të roj në safirë tonë që e kam bërë këtë emision mjaft interesant. Dhe po ashtu u roj fitorën ekipit motrat me vëllo. E, motrat. Kështë, familja fitën, dhe familja fitën. Ashtë, family gjithmonë. Bravo për idin dhe emblin. A në shumë bukra motra, ti rujt zotin. Po që amenove, shumë e të letëzushme. Atëherë shiku se doshën, ka që këshim përgaditën për këtë emision, do shemi javën tjetër në kanalin Proni, po në të njëjtën orar dhe në të njëjtën ditë. Mirupafshim.